e sot dhe e them me shumë emocion që është privilegj që ju kemi në studio. Një duar trobitje si që meriton një nder i kombit si Roberto Radoja. Profesor, mirë se erdhe në radhë të parë. Mirë se ju gjeta një. Faleminderit që na ndihmove që ta nisim ndryshe emisionin sot. Edhe me tinguj tuaj. Është kënaqësi që ju kemi në studio. Po përpara se të reagohemi dhe ta nisim intervistën e gjatë dhe me detaje. T'ju ngacmoj pak lidhur me disa gjëra që ju keni thënë për muzikën, për këngët. Dikur në një intervistë tuaj keni thënë që është çdo këngë është ka shijen e kohës së vet. Po, ka është produkt i kohës. Produkt i kohës. Ka për ju një këngë që ka një shije të veçantë, të një kohe të veçantë? Kohës time. Kohës tuaj, padyshim. Kohës tuaj. Po, patjetër. Cila është ajo? E doni titullin apo doni tingujt? Të dyja bashkë. Po besoj po të luani, kam përshtypjen publiku duhet ta kuptoj. Do ta din të gjithë. Shkodrane që jam, them dy herë faleminderit për Luleborën. Po çfarë ju kujton Luleborën? E, autori i kësaj ka qenë mësuesi im i parë i muzikës, Simon Gjoni, të cilën në vitin 49 është kompozuar kjo këngë. Dhe paktën gjithë shqiptarë din. Por është përkthy edhe në gjuhë të tjera. Rusisht, kinezëshe, italishtë, këtë, se i cili si mas vendit ku jetojnë, se në hapë shumë të shi. Po, me gjitha të është kanë që nuk harohet. Nuk harohet. Dhe me që jemi të haresa e këngve. Sërish në një intervjist ju thoni që nuk e ka fajnë muzika që harohet një këngë, por e ka fajnë do njerë poezia që nuk thot asgjë. Ka ndo një këngë që ju kam betur në kujtes, po që përshka këtë poezisë fort, fjalve të saj? Është një këngë e Fejim Ibrahimit. Një poezi e një poeti që gjithmonë ka qenë i frymëzuar kur ka shkruajtur poezi. Gjok Beci. Çfarë thot poezia? Çfarë thot poezia, nëse mbani mend pak? Ku ka si ti, moj Shqipëria ime. E din të gjithë sa është moja. Një nër ato, miqë të mi, ose më mirë me thanë, miku i tyne, ka qenë një kompozitor që quhet Pjetër Gaci. Dhe ai ka bërë një këngë të pavdekshme që quhet Për ty atë. Thank you.
Do doja shumë të vazhdonim intervistën në magjinë e tingujve tuaj, po mendoj që meritoni të rehatoheni, dhe kështu që ndërkohë që profesori rehatohet në divanin e studios, ne do ndjekim klipin që kemi përgatitur për ju. Natyrisht është klip modest nëse krahasohet me vitet e karrierës tuaj të jashtëzakonshme. E shohim bashkë. Robert Radoja, djali me piano, me firza monik, me flaut që tërë jetën ja kushtoi muzikës. Nuk ka asnjë ditë që Roberti nuk dëgjon muzikë të mirë, klasike, jazz, i pëlqejnë shumë, por edhe muzikat filmike. Emblema e pallatit të pionerëve, legjenda e zbulimeve të talenteve të reja. Kam gjetë dy emra që nuk mund të harroj. Yll Kamujën edhe Dorian Ninin. Ishte gjaja më e bukur që me punu me fëmijët. Në realizoj se ca gjana tjera që ishin me të vërtet me tjepni në satisfakcion e knasi shumë të malë. Buzë gazë e zemët lirë. Soliste Zana Qela. Si lule malin e jemi dhe. Fjarën zbulim që më atribojnë nga njerë është pak e tepërt, se nuk është merit me zbulu. Është merit me gjyku, me nimu, me përkrah, me inkuraju. Kur futeshe për të punuar në salën e profesor Robert Radoja, nuk pipotin të asgjë. Disiplina në punë ishte numër një. Kam dashurit pa fund për profesor Bertin, e kam dashur aq shumë, në më thënë se edhe kur u bëra për në licea artistik, nuk kam dashur pik nga Pallati Pionere. Besoj kam qënë e fundit që kam iku. Roberti është orkestrues në rreth 20 festivale fund viti dhe festivale për fëmijë. Kompozimi i tij i parë në muzikë filmike daton në vitin 70 në filmin Guximtarët. Himni më i bukur për të mbetet kënga Për ty a dhe. Duhet një emision 24 orë që të flasësh për Robert Radoja dhe muzikën e tij. Fjalët janë të pakta për ty i dashur Robert, por me dorën në zemër të themi se të duam shumë. Profesor, 24 orë nuk i kemi në dispozicion, por ju premtoj që kohën e këti emisioni sot e keni me pash, për ju. Edhe duat ju falenderoj shumë, jo thjesht kështu si një klishe, por t'ju falenderoj shumë që u bët pjesë edhe pranuat ftesën tonë, që t'jeni sot nëse luan topi. Jeni nder i kombit, jeni një artisti jashtëzakonshëm që besoj bën krenar çdo shqiptar kudo që ndodhet. Nuk kam fjalë shumë për të thënë, sepse është e pamundur t'ju përshkruaj. Por duat t'i përmend edhe për publikun, mbas edhe për të rinjt, kompozitor, pianist, aranzhues muzikor, gjithmonë me fjalën e ëmbël për të gjithë. Faleminderit shumë që jeni sot këtu. Ju, profesor, keni lindur në Bolonjë, apo jo? Keni lindur në Bolonjë. Po. Dhe më pas fëmijërinë e kaluat në Shkodër. Si është kjo histori? Jo, tamam në Shkodër, po pak afër Shkodrës. Shënoi kjo, domethënë fakti që lindët jashtë Shqipërisë, e shënoi mendoni jetën tuaj, duke qenë se flasim për vitet vështira, vitet e diktaturës? Atëherë, nuk kishte maternitet atë. Ishte maternitet aty ku është shtëpia e gjethëve. Ajo ka qenë maternitet privat, sa për... Po, me që baba im ishte në gjendje që të bante. Kishte studiu edhe ai në Itali, e njifte mirë rajon, edhe kishte edhe ai miqtë vetë. Kështu që kjo ishte një rastësi, që nuk do me thanë shumë. Një rastësi. Diku do lindësh. Diku do lindësh.
Se po shohim një foto tuajën. A, kjo është aty. Te në Rrenc. Po. Kjo është në Rrenc. Në një tan me rush dhe me një gardh me kallama. Po, po të bën përshtypje jeni veshur shumë bukur dhe me atë kapele në kokë. Kur ka nisur mendoni dashuria për muzikën? Ma shumë kanë niku njohjet. Njohjet. Ndër njerëzit e parë që kam njohë, ka qenë një mësuese që kam mësu piano. Ida. Që në 23-shin. Një grua e mrekullueshme, që Ida Melgushi. Edhe mi keshë e familjes, në gjithë fotografitë e familjes. Pastaj e jaj që frimzon të ma shumë, ishte një kompozitori math, shkëtëran, Prenke Akova, Neri Kombit, i cili, kur vinin nga Shkodra, për të kalu një mazdreka, për të kalu një darë, këtë, në atë vendin e qetë, e të bukur, që kishte nërtu i matë, vinte edhe me një fizarmonik, edhe me një shok të vetin, që i thonë të noci i dajës, po si ishte noci i dajës, po ishte noci shlako violinisht. Edhe pashën musika, edhe mu nuk më zinë të gjume, me të thonë dërejtë. Mirë për kur hanin, pilin, kësu kur iknin, i lëshin instrumentat dhe të se do vishin prep një javë ma bostë. Ato i fillova të nga që mojë fizarmonikën e Prekja Kovës. E kështu, diçka bona. Që nga që mojë, që më ngrishi për të marrë me këte. Po këtë foto e mbani mend? Ajo është motra ime. Ajo zonja është nana ime, dhe i tjetër jam unë. Besoj, kuriozitet është, në moshën tuaj, qëfar ndjesi e keni kur shihni nënën? Kur shëf jonë, po gjithdo kush, kur shëf nënën, shëf botën. Gjithësia është nana. Qëfar kujtoni diçka prej saj? Se për babajnë folët, pak për muzikën, për që dëgjonte, shokët e ti. Babaj ka një karrierë tjetër, se aj ka qenë agronom. Ka studiu në Itali, në nëse tjere gjënë. Nana ka qenë një grua që punon të shumë. Ka punu edhe në kopshtën, po ka punu edhe në kooperativë. Dhe i pëlqente muzika, pavarësi se nuk kënon të bukur, po shion të bukur. Do shta, nikimet e saja kanë qenë ato që më kanë drejtu, se gjithë tjertë janë sportista në familjen time, qofë vlajë, qofë motra, qofë kunati, qofë nipat e mesat e tamë, gjithë me sport janë marë. Vetëm unë jam marrë me këte profesion. Dhe me ndoni që ka ndikuar nëna për këta? Besoj që edhe babaj. Edhe babaj ishte... Na kishim një gramofon mekanikë, se s'ka pasat e me korrent. Edhe disë që... Po të gjitha ishin operistike. Opera? Ishin opera, arje operës, edhe pjesë orkestrale, kësë për nga ato matë një oftonat. Edhe me ata jam rritë. Më pas shpërnguleni në Tiran, mos ga bojmë keni qënë adoleshent, apo jo? Kush? Kur erdët në Tiran, kur u shpëngullët në Tiran, ishit adoleshent? Një kjo, unë fitova një konkurs dhe për një lice artistikë. Mirë, po me qenë se isha një mosh pak malë, nuk mund të isha për piano. Sepse kishte një regullë atërë që ato që hynin për instrument do hynin 6 vjeqë. Unë isha 11. Që që më futen për një instrument frymet. Flaut? Jo, korna. Ishin gati duke mos më pranu. Por një burin, muzikant shumë i mirë, Osman Banushi, tha prit pak më kontrolloj dhamë, kontrolloj bustot,
a don me një lice artistik për korno, thot. Unë se dija që është korno. Po i thash, mjafton të hyja në shkollë. Mjafton të hynit në lice. Edhe bana një vit me ate. Pastaj në rova prap nuk më pranune për thot. Edhe me një profesor të jashtë zakonë, se me një ri Siprin, që quhet profesor Ramadan Sokoli, studiova 2 vjet për flautë. Mm-hmm. Pastaj nolli një nërhyrje që më shifshin gjithmonë që i bia pianos, se kisha ba diçka, po kisha dhe edhe dikur më pranone për pianos. E më desh me ba nga 2 vjet, gjithdo semester një vit, programin e një vitit, për me kap moshën. Ja rrita. Ja rritut. Por kishit ndërkaq edhe një dëshirë, edhe për cilën u përpoqët shumë, për të studiuar në Moskë, apo jo? Për të studiu? Në Moskë. E, si kjo, është një kapitull që s'kam qef të hapi. S'ka janë arsyt të tjera. Është, ka mbetur peng të kju? Pa, sigurisht. Sigurisht. Por, nuk më ka ngellë peng që në vitin 2017, e keni e nja kom që dhe foton, kam prek pianon e Tchaikovskit. Me qenë se isha i vetëmi shqiptar që shkoja në atë muzej, më lejune me prek gjithë gja. E pata fatin që ashtë të filmume. E kjo... Qëfar ndjesi e ju dha? Plotëson një dëshirë. Ju plotësoj një dëshirë? Ju ktheu pas në kopë, qëfar ndjesi e ju dha? E njësi, nuk mujta me që deri në fund. Se me mundën emocionet e lash për gjysë. Ate që poloja. Ju keni jetuar 15 vjetë në Palatin e Pionerit, apo jo? Deri në 1961. Ka qënë një kohë e bukur? Koha ma bukur e jetës time. Unë do kisha qenë, për piano kam maru, do ishe një pianist, nuk e di, mira, i besa, nuk ka rëndësi, por me që i aty më desh me ndru profesionin, se problemi ishte atërë që ishte shumë e vështirë me ndajnë Tiranë, kur marrë e shkollën, se unë kisha ardhë nga Shkodra. Po. Kështu që me shumë përpjekje, me shumë njohje, me shumë nërhyrje, u vendosa në Palatin e Pionerëve. Pra, jetonit aty? Una? Jetonit aty? Aty jetoja, kisha shpi, pësë. Isha bile kemë punu dhe pa, si i thoshin atëherë, pa shaportizim, pësë. Po, ma ne ju regullon gjanat. E, ajo që ka regullu gjanat e mija që qëndërimit në Tiranë, ka qenë, atëherë u bajshin disa koncertet e majet që ushin. Si mas modelit italian, Maggio e Fiorentino që e kanë ata. Edhe, për herë të parë, kam pas fatin me një korë. Sa atëherë kishim ide, pak të mlajane, po, një 360 kalamaj që kënonin, edhe me të paharorin mentor Gjemalje. Me kënu po këte kangë që i rrash piano për ty e dhe. Dhe e ka prezentu për herë të parë. Një zamë i që nuk vjen më. Pysim pak për disa sot që janë artistë të mëdhenjë. Edhe që kanë qënë nëzënësi tuaj. Kanë qënë nëzënësi tuaj. Mundet baset në thoni... Mundet edhe në një, pa mundet. Të në thoni ndo një fjali për se cilin për e tyra. Per? Të në thonin do një fjali për se cilin për e tyre. Për shumbo, Inva Mula. Inva Mula ka qenë një vajzë që kishte dy kanëtarë të mrekullushëm për indet e saja. Edhe një dit, Nina ishte ruse, e cila nuk pranojt për ishte familjen, 62-shin, e të ikte në shpine vetë. Aja ka linë në të vend ku ka linë Tchaikovski. I Zevës, që qëhet.
në një republikë që asë ja din kërkush emrin. Vjen me një vajzë vogël, e më thotë, Robert, thotë, a mund të provosh vajzën time, se më duket se ka za. Sigurisht ju befesova, se unë e njështë se kushes një në mullë. E thash po, o zoni, thash po, ju e dini ma mirë se unë. Jo, kam dëshirë të provoni. Që në të qastë, jinë vaj hëni rrugës së kangës, dhe u ba diva që njëpet në gjithë botën. E kuptuat që në të qastë që kishte talent? Ishte, që kjo, gjithan qastë nuk kuptohen, po verifikohen. Pastaj e curia ka të baj shumë, se mund të hiesh, ka pas mi ma fenomenal se sa jinë vaj mula, po se janë ba këngëtarë, se kanë pas interesa tjera, kurse ajo kishte lind për artiste. Pra, kujtimi i parë... Kishte edhe edukatën familjare, të kuptohemi. Ka pas shumë rolë, ja punë. Ashtë edhe, për shembull, mësuesi i klasë 4 fillore që e bëja në Shkodër, në orën e mësimit muzikës, ishte i jati i Inves, Avni Mula. Qa ishte mësus në një fshatë Shkodrës. Dhe pastaj e sëllën në Shkodrë, ma ne aty e more në ushtarë, që kojnë në ansambër të ushtrisë, edhe... T'ju them një emër tjetër. Urnoni? T'ju them një emër tjetër. Zana Qela. Zana Qela është një e cili kalin në Shkodrë. Ashtë rritë në Shkodrë, ka marë pjesë në aktivitetet e Shkodrës. Shumë të bukra, e shumë cilësore. Dhe kur karë në Tiran, ka qenë klasë 6. E mësusja muzikë se shkollës një maj, masel, masoli aty, e një gjaj kështë një zonë, të veçantë. Sot, kur një gjënë këngëtarë, që kanë ba dhe emen, e nuk i merë veshtë asë një fjallë, një gjaj një zonë atyren, që ishte fëmi, në klasë 6, edhe keni mundësi t'ja shkruni edhe tekstin, ka që qartë ishte. Ishte një gjahë veçantë, Zana. Ardit Gjebrea. Ardit Gjebrea ka qenë një djalë të cilën unë kam njoftë në përmjet prindve, që ka pasë mësuse muzike në anën e vetë, të ishë shkolla 20 vjetori, nuk e di si e ka emrin të shtim. Dhe kishte ba një kangë, dhe atëherë ishin ata festivalet e përvishme. Fylli Bariut, edhe vjene ama, më thotë, ka ba një kangë, thotë, në një copë letër të shkrume. Jo shumë cakë, po... E po, shte interesante. Arditi ishte jashtë dhe shëf nga dhe, po i thashë, hajde këtoje. E këtoje, kishte zatë bukur. Po, një fotografi ke Ardit Gjebrin, që i kënon me një vajzë tjetër, që kërkushë si a përmenë e emrin, se si nuk u ba këngëtare. Në që rrugë tjetër, që quat Afërdita Danaj, nuk e një për kërkushë. Për herë të parë, kanë dalë me Arditin, kanë knote dë vashë, Afërdita dhe Arditi. Vetëm se ta kanë pas një fatë, që kanë qenë fëmi 8 vjeqë, 9 vjeqë, kanë qenë disiplinumë nga dirigenti, sidomos nga i paharrushme i Ferdinand Deda, dhe janë shoqëruar me orkestrë simfonike. Ka shumë emra, është, besoj, lista i gjatë shumë e atyre qindra mira nxënës që i keni kaluar. Jo, mira, jo, po të mirë, ja, mira, vetëm se, unë jam në këte moshë që jam shumë i knaqër nga mirë njohja. Nga mirë njohja. Po ju keni di këtë veçantë... Kanë 126 artistë që janë shpërndarë në përbot, që asë njani nuk harron me muru ditë linjen, vitin e ri, në është ta edhe gjatë. Ju telefonojnë? Pa tjetë. Sa e bukur kja? Po, ju keni ndo një të veçan, do të veçonit, dikë për e tyre, sot shumë për e tyre janë bërë të famshë, po dikë që e keni më për zemër, për shëmbull... Ashtë Ermolela Jahu. Sa dojtë të ushtë e emrinë? Sot për sot është më... Kantarja, janë edhe dy ruse, Ana Trebenko edhe Aida Garifolina, që
në ndërzarët e femrave, që janë në fambotore. Po, ndërta është edhe Ermonela. Ermonela Jau. Dua të ndalemi pak edhe të kjeta juaj personale. Por, për parë se ta bëjmë këtë, do bëjmë një shkputje shumë të shkurtër, publicitare dhe rikëthejmë së rishë. Ti ka qenë për mua shëmbullin më i mirë në jetën time, i artisti që nuk është lodhur kur së besuri në vlerat e veta dhe nuk ka humbur kur optimismin për të hecur për para në jetë. Unë betem krenar të jem djali Robert Radojes.